Ku filluam edhe bërditën e sotme, kështu që mirë se erdhët në një tjetër takim kumbi të gjithash me shumë dashuri këtu në Fandej. Në fakt është e premte, edhe po e përcjellim kështu një tjetër javë që mbi gjitha e kemi shpenzuar edhe me njëri tjetrin, duke folur për gjithçka që na vjen ndërmend, nga gjërat më të rëndësishme tek ato më pak të rëndësishme, po të rëndësishme ka kjo në fund fundit, kështu armiqt, jo gjithmonë flasim për gjëra shumë të rëndësishme edhe me peshë madhore edhe që na duhen argumenta për këto të fundit apo duhet lexojmë 10 libra për të patur 2-3 ide në lidhje me këtë çështje. Kështu që ti gëzohemi edhe 2 orëve në vim. Nuk e di si e keni punët me planet njëri, keni bërë ndonjë plan ku do arratiseni për gjatë kësaj fundjave, apo shumica mund t'je në rasti konkret që sot kam ditën e fundit në punë dhe marim pushime dhe janë ekstrem të lumtur dhe kjo vjetre dhe këtu në televizion lartë e poshtë, e kemi vënër të fundit. Kështu që lajmë mirë është fund fundit, e rëndësishme është që sot jeni zgjuar me një motiv të mirë, po i me një fest, po me një përvjetor, po i dashuri zemrës mund të ketë një arsye të veçantë për t'ju surprizuar apo për ta surprizuar ju atë. E rëndësishme është që çdo ditë, në çdo fillim dite të gjejmë një motiv që do të na bëjë të buzëqeshim më shumë përgjatë ditës. Unë besoj që kjo është më rëndësishme, kështu që provojeni, faza e parë është ta besosh, e dyta ta praktikosh. Ju ftoj ndër të tjera jo vetëm sot, po edhe përgjatë fundjavës të qëndroni me ne në rrjetet tona sociale. Kështu që miq të mirë me ju, duam të jemi edhe në Instagram në emrin inlife.al dhe intervallbenia, edhe në Facebook për gjithë përdoruesit e Facebook. Që unë nuk e mësova kur si përdoret Facebook, çfarë do thot Facebook, edhe në Twitter, që këtu jam akoma dhe më keq, po do m'japi leksione Donald Trump, në kanalin tonë zyrtar në YouTube, ku mund gjeni të gjitha emisionet, apo dhe në website-in intv.al. Kështu që pjesëmarrja duhet të jetë në shifrat larta aty, që të kalojmë bukur të ditët e nxehta të verës, duke filluar me fundjavën që është shumë afër. Një gjë është e sigurt, të premten ka muzikë shqiptare këtu në Fandej. Aq më tepër që nuk po mungojnë fare këto produksionet. Për shembull, Elvana dhe Ardian Bujupi sapo kanë lançuar një projekt muzikor së bashku, edhe po komentohet tani më. Do ta sillim pak më vonë si Hot of the Day, por ajo që është edhe bërthama dhe më rëndësishmja të premteve është çarti muzikor like Shqip Top 10. Unë e sillim nga vendi 10 tek vendi i parë këngët më të mira shqiptare gjithmonë të votuara në intv.com/top10. Ne thjesht bëjmë ato llogari, shkruajmë zëza në të parë dhe edhe i sillim këtu në Fandej, sikundër i sillim edhe në In Radio 105.7 të dielën orën 11 para ditës unë dhe Armendi, kohët e fundit tani. Të shohë nëse kemi ndonjë gjë, nuk e di kush është adhurues i birrës këtu, sot është dita ndërkombëtare e birrës, kështu që ktheheni një dy birra edhe për ditën, për pas faktin për të freskuar edhe festoni. Feston ditëlindjen Jonas Blue, në fakt njihet, ai ka bërë shumë hite me mendjen e tij, po për dy njihet shumë, për Perfect Stranger edhe për Fest Cup. Kjo e para është një ndër këngët e mia të preferuara ever, cilën do ta sjellim pak më vonë, po nuk do të nis Fan Day, kurse si, pa përmendur gjën më të bukur të muajve të fundit, e cila ka të bëjë me të rinjtë dësh për të rinjtë. Është YouthUp, një aplikacion që tani më e njohin të gjithë, mundsohet nga Vodafone Albania, erdhi në mes të Tiranës me një zhurmë të tmerrshme, me një festë të çmendur, për të qenë pastaj tek çdo qytet i Shqipërisë, tek telefoni i çdo të riu që don ta përjetojë rinin ashtu siç duhet në fakt. Kështu që kësaj here, futu në YouthUp edhe merr kodin ton personal. Në momentin që regjistrohesh e gëzon një kod të tillë edhe shpërndaje me miqtë tu Youth edhe fiton deri në 199 GB bonus. Share and win quhet, kështu që ka një arsye pse quhet shpërnda dhe fito. Okej, do ta nisim me Fest Ka, në fakt kënga është i takon Tracy Chapman, e cila e ka kënduar me gjithë modestinë e botës me një kitar në 1988-ën. Jonas Blue e mori e riformatoi e bëri një çik më verore për të përfunduar një ndër këngët më të bukura dhe preferuara ime. Kështu që dëgjojmë Fest Ka dhe filloj Fan Day.
Unë nuk e dija për shembull që Kida dhe Tajna nuk i pas kanë patur punët mirë me njëra tjetërën. Aq më tepër që ka qarkulluar një lajm ku fliste për këtë çështje që Kida dhe Tajna nuk i kanë punët, nuk janë dhaj shoqe, nuk janë takuar me njëra tjetërën, etj, etj. Kida ka qenë e ftuar tek Pushime on Top dhe në një intervistë të shkurtër me Flor Gjinin, ky i fundit nuk lë gjë pas buluar, kështu që nuk e la dhe Kidën të shpëtonte kështu ambëlëbut. Ka folur për marrëdhëniet e Kidës me personazhin e Ert famshëm, ku Kida thotë që i kanë punuar shumë mirë me qitë, dhe Flori op e pyet, i thotë, po me Tajnën, se u fol që nuk shkoni shumë mirë me Tajnën, sheri me Tajnën, etj, etj. Dhe Kida thotë që unë jo vetëm që e kam takuar Tajnën, po kam qëndruar personalisht me të, edhe kam shoqëri, kështu që ju dha fund të gjithë spekulimeve, dhe ne ndihemi më të qetë dhe më të mirë si njerëz, tani që kuptuam që Kida dhe Tajna janë shoqe, është e rëndësishme. Eliza Dushku më në fund bëhet nën, pak më herët ne sollëm një foto që ishte në ditët e fundit të shtatzanis, tani më ajo ka postuar një foto ku tregon dhe emrin e çunit, se çfarë emri i kanë vendosur, duke i uruar mirë se ardhjen, kështu që bashkë me bashkëshortin e saj, djali e ka emrin Born, që se si lexohet unë nuk e di, po Philip Born e ka shkruar tek fotoja që ka postuar në Instagram, që është shumë foto e bukur, që është e vërteta, kështu që ja ku e gjithëm dhe foto më të bukur të ditës për sot, ato në gjyra dhe i vëndi, o, sa më qenë, like do t'i bëjmë, sa po ta mbaroj këtë të ndërhyrje. E radhës ka të bëjmë me Miley Cyrus, që është një ndër surprizat e Sunny Hill Festival këtë vit, që do të bëhet në Prishtinë. Miley do t'jetë performanca që është ambitort, kam rritur në Prishtinë bashkë me stafin në saj Gjëhën, që është një lagje e Tiranës, është fotografuar kur zbret nga avioni bashkë me ekipin, tani po bëhen gati për të performuar në Sunny Hill, për të cilën jemi sigurisht do dhuroj një super performancë. Tani, me që të jemi tek Sunny Hill, tek Miley Cyrus, tek Dua Lipa, do të flasim edhe për në fakt Dua Lipa së fundi është bërë imazhi i parfumit famshëm Saint Laurent Beauty, edhe në fushatën që kanë lançuar të gjithë, kylloj parfumi do të quhet Libre. Edhe ka flet për lirinë e tjerë tjerë dhe kanë shënuar në gjithë gjuhë të botës, unë jam i lirë dhe kanë shënuar edhe Shqip, kështu që Dua Lipa një farë mënyre bëri markë të klasi Shqip dhe ka që një lajmë që fanset e saj e kanë pritur me shumë entuziasm, si do mos shqiptarë dhe me të drejtë. Kënga e fundit e Miley është Mother's Daughter, është lançuar disa ditë më herët, me 21 milion klikime dhe detaj më interesant është që mua më pëlqen shumë si këngë, është flet për femrat, për bukurinë që ato kanë edhe do të kenë gjithmonë, për forcën. Është një këngë feministe sikundër dhe vetë Miley shpesh herë është e tillë dalë te saj publike. Mua më pëlqen si këngë, edhe e kem. Sa qef e kemi ne që pyesim se çfarë ju mungon, se çfarë plane keni etj. Përgjithsisht të futemi pak në këto punë personale tuaj, me sa duket. Kështu që në komunitetin ton në inlive.al në Instagram edhe në intervobenja në Instagram pyetja sotme kishte të bënte me atë që ju mungon shumë në këto momente. Po mund të jetë diçka, një send, mund të jetë një veprim për pushimet apo mund të jetë edhe ndonjëri zemre që nuk e keni afër, do doni shumë që ta kishit afër aktualisht. Kështu që se çfarë keni shkruar, se kush nga ju zgjodhi ta hapte zemrën me ne, na tregoj se çfarë ju mungon. Do t'i lexojmë tani disa nga përgjigjet tuaja të ardhura në inlive.al në Instagram. Ana thotë më mungon njeriu që dua. Andi thotë shpirti im, zemra ime, shoqja ime e ngushtë Bruna. Butrinti thot Ensar, në fakt un diçka nuk kuptoj. Që nëse ti je fan si Butrintit, pse e ke emrin në Instagram ti Ensar? Se duhet ishe Butrinti Forever nga këto kështu. Lekët thot, i kusht tjetër pushimet thot Jona, po që do i marrë shumë shpejt. Ani thot Deti, plazhi, Djellza thot dashnia më mungon shumë. Më mungon çelësat e makinës thot Oksana. Vetëm çelësat, apo në përmjet çelësave signifikon që edhe një makinë. Jastiku, thot Eni. Silva, thot Butrinti më shumë se kur, edhe dikush thot Butrinti. Kush Butrinti që u mungon gjithve, është dukur? Lori, thot, dua të iki në Shqipëri për 2 javë, kjo më mungon. Blerta, thot, plazhi, Eri, thot, më mungon familia, dhe Silva, thot, yll limani. Okej, okay, yllit do t'i shkruaj unë tani, që mos të mungoj më. Pa, të qërësit e Butrintit kam prisa nuk e zgjithë dot. E fundit fare është Melinda që thot më mungon dashuria ime. Astu nuk të ndimoj dot, nuk di. Për gjithë ato që ju mungojnë parat, halin tuaj e qanë edhe përfaqësuesi i Italisë në Eurosong në këtë vit, një sukses i vërtet, është ajo kënga e famshme Soldi që ne ndjekim tani.
Okej, të shojmë se ku jemi tani, se kur më dërgojnë mesaje zakonisht në grup, pur me zi arritek tek skaleta. Do të prezentojmë një këngë të ditëve të fundit, në fakt është tamam rasti ku do të thuash një këngë të minutave të fundit, orëve të fundit. U diskutuar për gjatë gjithë javës që Elvana Gjata dhe Ardian Mbujupi do të vinin në një bashkëpunim me njëri tjetrin. Fill pas bashkëpunimit të saj me Capital T, kështu që pritshmërit ishin të larta etj, duke marrë parasysh që fustani o bën namin. Elan, sa që do të vinte me datën 2 gusht dhe u treguan shumë korrekt, jo ka këto që e shtyn në moment të fundit produksionin muzikor, kështu që është një tjetër hit që shtohet në këtë verën plot me hite. Capital T kishte ndërmend të bënte një këngë tjetër. Sot në fakt Loredana Mozi kanë dhier një këngë së bashku. Butrintin duket se ka lançuar një produksion, domethënë sot ishte dita e produksioneve muzikore. Vetëm këngë të reja po dali dhe nuk dim këtë dëgjojmë më parë apo këtë prezantojmë më parë si Hot of the Day. Gjithsesi, ne do sillim tani bashkëpunimin e famshëm. Në fakt, kjo është një këngë nga Ardian Mbujupi dhe ftuara speciale në këtë produksion është Elvana Gjata, ku duket krejt ndryshe nga fustani, është larg fustaneve me xixa dhe shumë ekstravagant si që ishte në këngën e parafundit, vjen krejt e thjesht në ambient të shtëpie duke pikturuar një femër, i këndoj një dashurie, po një dashurie në një kontekst ndryshe nga që më mësuar të dëgjojmë këngët e njërit apo tjetrit artist, është bashkëpunimi i tyre i parë. Dashuria ime është titulli i këngës. Kush di gjermanisht leta përkthej se gjermanisht e ka titull, unë nuk di dhe nuk dua të rrezikoj që ju të qeshni me mua me mënyrë si se do ta them gjermanisht dashuria ime. E themi shqip dhe jemi në rregull, ne. Kënga ka marrë shumë pëlqime që në momentin e parë publikimit, sigurisht do të jetë një ndër këngët që më së shumti do të dëgjojmë përgjatë kësaj vere, kështu që për herë të parë dëgjojmë tani në Fan Day. Okej, do t'ju sillim disa nga fashëdhemet e nxehta të Hollywoodit që po qarkullojnë tani, edhe lajmi i parë nuk është nga këto pozitivët. Një ndër modelet më të famshme në botë, në fakt që është muzë edhe frymëzim për pothuajse gjithë modelet që aspirojnë të bëhen të tilla, Naomi Campbell ka treguar një rast jo dhe kaq pozitiv që i ka ndodhur në Francë, edhe aq më tepër në Francë, unë habitem që ndodh në Francë kjo gjë. Ka qenë në një hotel në fakt përgjatë festivalit të Cannes, ka qenë ftuar edhe po shkonte në një festë tek një hotel dhe nuk e kanë lejuar të futet brenda. Ndërkohë që njerëz të tjerë futeshin gjithkohës brenda, thotë lejonin persona të tjerë, ndërsa ne nuk na lejuan të futeshim brenda dhe kjo është një ngjarje e keqe, thotë Naomi Campbell, ku unë kam rënë prej racizmit. Dhe arsyeja ka qenë kaq e sharake siç edhe e kuptoni vetë. E ka treguar një intervistë, sigurisht që kjo çështje është bërë big deal, se është tamam të bëhet big deal në mes të Francës se ketë racizëm. Victoria's Secret do të anulloj shfaqen më të preferuar në botë, që është ajo pasarela e famshme e Victoria's Secret dhe ka plot 23 vite që funksionon kështu, që bën namin, jo vetëm për intimot që prezentojnë, pa për modelet më të mira në botë që janë këto të Victoria's Secret, apo edhe për këngëtarët e më mirë përzgjedhur që performojnë aty. Me sa duket pas 23 vitesh nuk do të ketë më ëngjëj në pasarelë. Mediat shkruajnë se shtëpia e modës është duke menduar një formë tjetër prezantimi. Nuk i kanë patur punët mirë, me sa duket pasi shefi i kompanisë, sa i takon marketingut, ka bërë një koment të shumtuar, ku tha që nuk do të ketë rroba, do të ketë rroba vetëm për njerëzit me forma perfekte, small, do të ketë medium apo large etj. Dhe me sa duket kjo ka ndikuar se kanë bërë edhe protest, kanë ndikuar keq në shitje etj. Dhe nuk kanë lekë të bëjnë atë pasarelën e bie. Ose të paktën kush kemi qejf të mendojmë ne shqiptarë. James Gordon është një ndër prezantuesit më interesant ever në mbar botën. U bën shumë vite që ai ka late night show-n e tij apo ato karaoke që bën në makinë, që është kaq e famshme dhe fani dhe simpatike. Ky i fundit vlerësohet në një mënyrë të tmerrshme madje, ka plot 7 nominime në Emmy Awards, ai është ndjehet shumë i lumtur për këtë fakt. Kur nisi emisionin 2015, do thotë nuk e mendoja kush që do të kisha një sukses të tillë, po njerëzit që e duan vërtet atë që bëjnë edhe që janë pozitiv në shpirt dhe e shfaqin tek puna e tyre, herët ose vonë marrin atë që ju takon. E fundit fare se u lodha ka të bëjë me Salma Hayek. Tani është një aktore që e duan të gjithë, kjo është shumë e vërtetë.
dhe ka zbuluar se sa diskret dhe sa I fshehur duhet ishte lajmi që kopertina e Vogue për September issue do të drejtohej nga kryeredaktori do të ishte Meghan Markle. Madje thot kur më ka telefonuar për të bërë pjesë e kopertinës, nuk I tregova as bashortit tim se e dija që duhet ishte super e fshehtë dhe super diskrete e gjithë çështja. Madje shumë nga modelet nuk e dinin që ishin të përzgjedhura të Meghan Markle. Etj. Thotë zbulua gjëja kur unë mora një mesazh falënderimi nga Meghan Markle për gjithë punën e bërë edhe detajet të këtilla. Po doli sekreti, doli kopertina, dolën të gjithë. Tani inshallah nuk është zënë me burrin që I ka mbajtur sekretin në fjalë. Do të shkojmë te Calvin Harris me This Is What You Came For në bashkëpunim me Rihannën. Tani jemi gati për të prezentuar këngën më të mirë të javës, që rezulton kështu më e dëgjuar, më e preferuara nga të gjithë ju. Deri tani kemi prezantuar nga vendi 10 tek vendi 2 këngët më të suksesshme në lidhje me Like Ship Top 10. Të gjithë chartin muzikor me informacionet përkatëse mund ta ndiqni, mund ta dëgjoni në In Radio 105.7 të dielën orën 11 paradite. Ndërkohë jam super gati për të prezantuar këngën më të suksesshme të kësaj jave, që është një bashkëpunim I cili prej 2 javësh qëndron në krye të klasifikimit. Kështu do të me këto këngët e mira, domethënë po arritën një herë në vend të parë, nuk e lëshojnë vendin e parë pa qëndruar një 2 javë, një 3 javë. Po flasim për një tjetër remake shumë të suksesshëm, produksioni I disa në fakt që ato të dy bashkëpunojnë me njëri tjetrin. Në vendin e parë në Like Ship Top 10 është Dafina Siqiri me Lumi Bi, me Lule Lule. Edhe kjo këngë një remake, një këngë nostalgjike, verore, këndshme, pritur shumë mirë. Është e dyta javë që qëndron në krye të 10 këngëve më të mira shqiptare. Ndjekim. Flasim përsëri për atë çfarë ju mungon tani, që ta mbyllim të kapitullin e mungesave në këtë të premten, se nesër është fundjavë dhe çfarë të ndodhë gjatë javës do I lini tek java, e do merrni me të shtunën, me të dielën, pastaj me pushimet, pastaj do ktheheni në shtator, kështu bronzato, të nxirë, pastaj fotot e dim se si do të jenë fotot këtë verë. Nuk është më ajo flamingo e famshme që e shihnim kudo, po të dalin në një trend edhe për gjatë kësaj vere. Për këtë jam shumë po shumë e sigurt. Me rëndësi për poshtë gjithave dhe çdo shakaj që mund bëjon është kaloni mirë edhe të zbukuroni ditët tuaja, ditët e njerëzve që doni, të jeni afër familjes, që është bekimi më I madh që ne kemi dhe posedojmë në këtë jetë. Tani në inlife.al, siç e thash edhe më herët në Interval Benja në Instagram, po ju pyesim se çfarë ju mungon tani. E duam të jeni të sinqert me ne, të shohim pak se si keni punët me mungesat aktuale. Do të lexojmë disa nga komentet që kanë ardhur në adresën tonë. Miranda thot kështu: më mungojnë pushimet, më duket sikur këto ditët në fund nuk do të kalojnë kur. Në fakt është kur gjithmonë mezi po e pret diçka, të duket sikur je vend numëro. Gea thot, se di që më mungon përveç se gjumë. Okej, okay, këna mungon gjithve. Rina thot, më mungojnë koncerte që jepja në shkollë. Gjithë kemi kaluar të periudën e superstarit në shkollë. Imagino unë këndoja, do më thonë, sa horror mund të këtë qenë kjo që bëja, dikur. Gerona thot, të këndoj si më parë. Leona thot, më mungon shoqëria e shkollës. Zana thot, më mungojnë pushimet në Maldive, si që kam parë në ëndrat e mija. Unë deshta që, Zana, paske që në Maldive. Roni thot, të shkoj në jug, pse duhet jem në punë, se kuptoj. Gonjë thot, për qafimet të të dashurit. Fjolla thot, këngët e vjetra të era I strefit ka qenë superstar. Jam shumë dakord me ty. Vjolla thot, ditë të them që nuk më mungon shkolla. Më të gjërë shumë e thonë këtë. Delona thot, më mungojnë pushimet, por ditë të them që do jem youth, si që më ke thënë tifat mushe. Okej, okay, kjo është rëndësishme. Rëndësishme është jesh youth, dhe me që se jemi këtu, ajo që farë duhet bërë shtiona dhe të gjithë, ato që janë youth tani më dhe po e shfrytëzojnë verën në maksimum dhe janë të rinjtë më cool të Shqipërisë, mund të bëjnë diçka tjetër, mund të krijojnë paketën e tyre vetëm fal Youth App, kështu që teksa ti futesh tek aplikacioni Youth, krijon paketën duke kombinuar minuta, mesazhe në internet dhe fiton deri në 10 GB bonus. Quhet Giga Cube dhe ka një arsye pse quhet kështu. Tani do të shkojmë tek një këngë, pastaj përshëndetemi. Go.
Okej, erdi e premtja, erdi fan day për të premten, i prezentuam që kishim për të prezentuar, i folim që kishim për të folur, tani jemi praktikisht në fund, ku për para në pret një fundjavë, që shpresojmë tjetë ashtu si që keni pasur ju në pritshmërit tuaja. Është shumë e rëndësishme që çdo minutë e shpenzoni mirë, apo edhe vetë gigabajte që keni në paketën tuaj të verës, uleni pak muzikën, së shumë e lartë, se u lodha. Me që të muzikët ka përtitur duke u përpjeku që të sundoj mbi muzikën. Si që po thoja, është e rëndësishme që gigabajti që keni nga paketat tuaja që blini, ti shfrytëzoni si që duhet dhe ne jemi aty për të dhënë këtë mundësi. Jemi në të gjitha rrjetet sociale, kudo ku ti dëshiron të harxhosh kohë edhe të marrësh informacion, jemi në Instagram, in live, Pikal edhe Intv Albania, jemi në Facebook Intv Albania, është kanali jo në YouTube për të parë çdo puntat që dëshironi dhe ndër të tjera mund të ndiqni për qefin tuaj në intv.pikal lajme të ndryshme, artikuj të ndryshëm, të merrni informacione e të tjerë e të tjerë. Kënga përmbyllëse në kësaj dite vjen nga Fenomen i vitit 2015, të gjithë flisnim për të, është një kantautore dhe mbi gjitha një këngëtare me një stil shumë veçantë, është LP, u bë shumë e famshme me Lost on You, ishte një ndër këngët më të suksesshme të asaj periudhe, aq më tepër, numëron 300 milion klikime, kështu që çdo mend që ishte ndër më të suksesshme. Me një muzikë të tillë ne mbyllim Fan Day për ditën e sotme, shihemi të hënën, miropafshim.